Në ambjentet e KZS numër 23, e cila është vendosur në ambjentet e shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli, ditën e sotme ishin të pranishëm grupet e numërimit dhe komisionerët, por procesi ishte i ndërprerë. Kryetari i kësaj KZS-e nuk ishte i pranishëm, pasi ishte ndarë nga jeta nëna e tij. Kronisht nuk po vjen përgjigje në numërimit për arsye sepse është larguar kryetari i KZS për arsye familjare, pakësi familjare më saktë. Dhe i është njoftuar KZS dhe jemi në pritje të vendimit të KZS për të emëruar duke njoftuar subjektin pra për demokratike që ka përfaqësuesin e saj për të na sjellë zëvendësuesin në mënyrë që të bëjë procesin për këto pak kuti që kanë mbetur. Sa kanë mbetur? Aktualisht janë të pahapur afërsisht 5 kuti, pra 5 qendra votimi. Në momentin që kemi në dispozicion komisionerët, do vjen procesi rregullisht. Do besoj brenda ditës sonë. Shpresojmë që po, nëse thjesht është mungesë komisionerësh aktualisht. Në momentin që kemi. Probleme të tjera nuk ka pas. Jo, jo, absolutisht fare, thjesht kjo ka qenë arsyeja domethënë. Që presim jemi pritur pa mendimin të KQZ-s në lidhje me pjesën e kryetarit të KZ-s. Ndërkohë, në këtë KZ nuk janë shënuar probleme të tjera përveç vonesave.